na duhet uja. Ester është në vitin e tretë në gjimnazin Hydejet Lezhë në Lezhë. Është nxënëse ekselente. Në dëftesat e saj nuk gjen asnjë notë tjetër përveç se 10-s. Mundohemi me shumë mund patjetër se kërkon një punë shumë të madhe pas atyre notave, po patjetër me një dëshirë për të përkushtuar për një të ardhme më të mirë. Nuk mendoj se është nota ajo që të vlerëson si person apo si njeri, po është një ndihmës, po themi për të shkuar, për të ndjekur kështu në mënyrë institucionale. 18-vjeçaria nuk ka një lëndë preferuar. Shkëlqen të gjitha, ai sa mësueset e saj e kanë të vështirë të thonë se ku janë prirjet e Ester. Nxënësit e sotshëm nuk janë të gjithë të interesuar një lloj për mësimin, sidomos për lëndën e fizikës, e cila ndoshta duket si lëndët më të vështira që bëhen në gjimnaz. Ajo është e mpret, do më thënë nuk përgjigjet shpejt si shumë prej nxënësve të zakonshëm, por mendohet për para. Dhe sot ajo që kanë më problem brezëri është që të mendohet para se të flasin. Ushtrimi i parë, duke ditur që kapaciteti i kondensatorit gjendet në formulën që për mbi. A mundesh ta bësh në kesën? Atëherë është e gjithanshme, është punëtore, papërtuar, për çfarë do lloj projekti, për çfarë do lloj teme, ajo është e gatshme dhe ka për të pasur gjithmonë përgjigjet e duhura. Është nga ato nxënëse që na bën ta duam përsëri, ta dashurojmë nga fillimi profesionin, na motivon edhe ne mësuesve dhe jo vetëm ana sjelltas. Në fund të këtij viti, Ester duhet të bëjë zgjedhjen për atë që do të jetë profesioni i saj në të ardhmen. Kam dëshirë të ndjek degën e mjekësisë në shtet dhe pa tjetër këtu në Shqipëri, se mendoj se është më rëndësishme të japim vlera dhe të japim atë që ka kemi nga vetja vendit tonë dhe jo vendeve të tjera. Mjeke për qënë më afër njerëzve, më pëlqen, jam person shumë shoqëror dhe mendoj se është shumë gjë e bukur të letësosh ndihmën tjetrit. Natyrshëm, na lind pyetja nëse do të shkoj jashtë me studime, por është e prerë në përgjigjen e saj. Jashteti nuk është fush me lule, nuk është edhe aq bukur sa mendojnë shumë njerëz, po është një vështirësie e pamas, se ti kur shkon atje je përveç se i huaj, normalisht ke edhe vështirësi ekonomike, se nuk do shkosh të shtrohet tapeti kuq, dhe është jashtëmase e vështirë. Kështu që ato vështirësi që ne do t'a vendosim, do të vëmë punë në jetën tonë, mendoj më mirë ta shfrytëzojmë aty ku të paktën ke edhe një mbështetje, qoftë familjes, qoftë që po flet shqip, është mjaftueshëm ndihmë e madhe. Çdo gjë arrihet në jetë, mjafton ta duash vërtet. Të paktën Ester këtë mesazh kërkon të përcjell.